Sot nuk është e hënë. Sot nuk është e hënë. Çfarë është Vasko më? Ndoshta Ju jeni Vasko. Vasko Rossi pra. Një Se Vasko. nuk e di ti, se di ti që e Erma ka dhe Davidi kanë ardhur, po David ti e ke dëgjuar përveç se sot herë tjetër Vaskon? Po bëjmë një sondazh të shpesh, të shpejt. David, un kam një pyetje për ty. Po një, mua personalisht apo të dyve? Emri jot. Mhm. A mos është emri një muzikanti të madh me emrin David Tukiçi? No. Se ke marrë që andej? No. A mos është emri Po një doja futbollisti shumë të të madh ta- me të ta emrin jepja këtë kënaqësi, David po- Beckham? Jo. As David Është Bowie thjesht nuk një është. emër biblik. Oh, po nga. Dëgjoj se dhe ata nga ai e kanë marrë. Paska qenë. Po pra, e, ka- e kanë Më falni kopju. ti është gënjej. Të E dy kanë e emrat kanë e mi. kopju, kanë pro- kanë kopju në provim. Të dy Kur kanë emrat shkruajt e mi emrin, janë emra biblik, se unë e kam David Anthony Prifti. Se O, kam lindur çiça, në fillove na Kanada. bëre flex tash dhe me Wow, emrin e tani, mes. tani Më një falni çik, sekond, po tani çdo një këtu çik. ti. Është besoj pyetja që dëgjon më shpesh. Eh, po, po. Mbasi thua ku Po, ke po, ma lindur. thon, ma Po po, thon. janë nga këta u filloi u pyetja bë që dynjaja dëgjon me dhe që dy në Kanada, emra po çdo edhe- tuti. Po pse ku ka më Edhe bukur se të dëgjon bëj prapë, muhabet? ç'është kjo punë? Ku ka më Filloi u bukur bë se të bëj dynjaja me dy muhabet? emra, oh, u liru peshku këtu. Ashtu dhe. ashtu Iko dhe. shumë. Shiko, nuk te, nuk e di kush të jep informacione ty për çmimin e peshkut, po të jep të gabuara. Po, Megjithatë, jo, u ostrikat liru, janë u shumë të liru. mira për një jo, gjë që çmimi, thash jo, jo, parë. jo. U liru thasi me peshk. Ah, ku ma pas ke pasur llafin. Ndërkohë, po pse se bën dhe ti ndaj emrin dysh? Nga Erma bëje Er dhe Ma. Po s'ka më në emër të po S'ke që tash ndamë. ç'të ndahet ajo, ajo e Jo, jo, ndame nuk është. ndahet, nuk ndahet. Nuk ndahet është i veçantë ashtu siç është. Mirë David, nuk Ora, ka po nevojë për s- xhelozira. po s- Dakor, ti do rrish me dy emra, këtu Erma nuk do rri me një emër, u mor vesh kjo punë. Ë, Kë keni sot në Lanço? Ë, Veten ton dhe veten ton. Po kështu më nga këto këngët ë, tash e themet. Ne Të kemi reja. Vaskon tani, me që e fiksova unë edhe më Kemi pëlqeu. çunin e Vaskos, ka shku 30 vjeç. Është Edhe martu me komshiun e gocë Vaskos. edhe na ka dalë tash në lajm edhe po e po e nxjerrim, po Tani, flasim për edhe Vaskon. Edhe Për ai javën e gocën e kaluar. Vaskos, sa do flisni? Gocën, Po. çka ka bë goca? O martu? Jo, ka kënduar bashkë me Gocës së teatrin. Vaskos A, do po t'i shumë. çojmë porosi që Kolo e ka qef dhe do dalin në një date. Po ky s'paska Nuk e di a ka gjë informuar fare. njëri Davidin që mua mua ma kpusin veshin po dola në date, Oh. qoftë dhe me gocën e Vaskos. Oh. Përveç se po nëse e pranon të dal date treshe me mua dhe me Blerinën. Ashtu po? Po. Po Ashtu ti e po. vi, Po, ti e bë vi lëng asaj, Davidi. ti e vi asaj një drek me që mos ma dhat kurr drekën. Oh, ja, këtu tani Erma, ta po s'është- bëri Nuk është gropën. radioja vendi që ti të nxjerrësh gjithë Po, e, ku i ke nxjerr ti? paknaqësit, gjithë Ku i paknaqësit ke që ke nxjerr me ti? mua Pse dhe mos i nxjerr Blerinën. unë? Se çka jam unë që mos i nxjerr, i ke nxjerr ti kush e di sa Publiku herë. nuk ka pse ta di që ti pret dreka dhe darka nga kolegët. Po pra, ju Që ma ti kam ju e keni premtuar. thënë vet. E keni premtu vet këtu Ju, live. Madje ke live. fituar me djersën tënde. Po patjetër, se Dëgjoj. rrini bëni sondazhe dhe fitoja dreka. Unë Sondazhe për drekën- çfarë? ore? Po se duhet të Çfarë rria janë këto gjë sondazhe kështu përgjigje. që unë si pas kam dëgjuar? Erma, Ka ish dorë nga i ti ke sport qenë ti prandaj. ke qenë me shumë fat, Hë? sepse Pse? ne mund të thoshim dhe na merr në telefon dhe do bëjmë sondazhin me telefon dhe ti ishe telefonuese dhe ta fitoje nga telefoni. Po e pra Po pse? s'ka Jo, të po linjën. s'ka, nuk ka, Do ju se i bi jepte me jo qenë me gjithë hile. kënaqësi juve, domethënë, I ë? bi me qenë me hile, nuk duhet telefonon, duhet telefonoj publiku. Jo unë. Po si ju shkoi sot njerë, si ju shkoi? Si Po kaluat kënaqem, po kënaqem. në këtë të hënë që nuk është e hënë? Ata se din as vet si ju ka shku. Unë nuk jam i autorizuar të flas për gjëra kaq private, si kënaqësitë që ne marrim gjatë punës e tjera e tjera. Po. A ka mundësi të flasim për ndonjë temë Flet- serioze nga ato që do flet flisni për juve? çdo Po në- pse më për çfarë kënaqësish mund të flasësh ti Flet për lirisht, çdo njerë? gjë, Nëse vetëm nuk për këto është s'flet. punë. Unë vetëm për kënaqësitë që merr publiku ë, nga aktivitete të ndryshme. Unë kam marrë Po jo për këtu të mirat. sot me demasku kolon për çdo gjë të mundshme. Më erdhi shumë keq që ti kishe lënë diçka të fundit për të thënë dhe nuk e the, po Jo, un kam lënë un kam lënë gjellën në zjarr dhe më duhet të largohem. Hajde se do të ta ndihmoj ta heq, të ik, fikësh Kolo, ik, sobën. Okej, mirë, ne po ikim, ne Ne të do dy. largohemi po për të lënë hapësirë për Lançon, edhe pse me sa kuptuam pas ka një të ftuar misterioz që ndoshta nuk do vi. Po, me shumë mundësi nuk do vi. Se më- ishte më shkruajti Na mesazh bëjnë tani, dalje kështu thot, në nuk, moment nuk fundit në vjen. fakt Pra jemi jeni me Ermën, David dhe Jo, jo, Anthony. David Yes. Anthony. David Anthony tani më ngeli, më Pra se ngeli. janë dy personalitete pra E, dhe pra, janë Davidi dy dhe alter Antonio. ego. Erma je me shumë fat. Unë Blerinën laj thaj një kam. Po Se unë dhe kam unë dy. jam me shumë fat. Po ti ke Anthony pra dhe Davidit. Po pra, po ti, unë Edhe kam unë dy, kam ti ke një. Ermën, unë kam Ermën Kolo, prezantuese, gjella, kam tu dhe dën Ermën gjella. këngëtare. Kështu që unë kam edhe unë dy Si Erma. hyn xhep aty kjo, jo. Ikim. Me e, i dashur Kedos, do iki me këngë apo me Valle. reklama? Me Me reklama dhe me lajme. Pas reklamave dhe lajmeve vjen dysh treshja. Po thu, po thuaj se treshja simpatike e Lanços. Puç puç.